Përshëndetje Marakli. Avash vjen faza që të vazhdojmë të bëjmë pemët, t'i krahasisim dhe të shih për kumbullat e ata dita ditës do vazhdojmë sepse nga që kemi shumë, do të vazhdojmë pak më herët që t'i përballojmë. Unë do të demonstroj këtë kumbullën këtu, se si duhet ta krahasisim një pemë, pak a shumë për ato Marakli që kanë qef frutikulturën dhe kanë qef krahasitjen, që ta shohin se si duhet, me ato që di unë. Diqe, që po ta shohin, kjo është një pemë, e zhvilluar jashtëzakonisht mirë, shive, i kam bi 1 metër e sa thakët, dhe kemi plot prodhim, është në vitin e 4 kjo, është vitin e 4, e kam pas shartu këtu, dhe do t'i bëjmë një krahasitje ashtu si që i takon, sepse është vërtet një pemë e mirë dhe do t'a bëjmë ta krahasisim. Vazhdojmë. Ne na duhet, kjo është e pahapme, do t'a hapim pak. T'i heqim këtu. Degat e mrenshme pa tjetër. Shive. Ka shkumbi 1 metër e gjisë një degë re, një vjeçare. Qa janë këta degat, janë 1 vjeçare. Si që shimi është kush, pse ka shnep. Këto të shikim i lëm 2 këtu, dhe e ulim 1, gjithmonë më sith nga jashtë. Ja, sithi tjetë jashtë këtu. Po ta shohish. Të shikjo video është me telefon, nuk shu, po gjithmonë thysa do ja lëm nga jashtë. Edhe këtu do e ulim. Këtë këtu që të na hapët, do ta heqim këtë poshtë. Dhe tu do të na lënë një kokër. Tu do e heqim gjithën këtu. Dhe kam mendimin ta uli këtu komplet. Ja. E ulim këtu ati duhet. Edhe këtë këtu do e ulim këtu. Okej. Të shi, presim këta këtu. Heqim. Heqim këtu. Edhe kjo dekë. Mbaroj, vetëm do t'a ulim pak majën. Majët pritën zakonisht, për ajo që është drejtues, jo më shumë se 30%. Ja. Këtu mrendat i pastrojmë këtu. I pastrojmë pak, ja. Pavarësisht si kanë prodhim, po ne na duhet edhe ta aerosim pemën. Dhe do e bëjmë ashtu. Këtu do e heqim gjithën. Heqim gjithën. Këtë këtu s'duhet ta ulim mo. Do të na ngrehet. E lëm thysin nga mrena. Ja, rak, sepse ka shku shumë larg. Edhe këtë ulim këtu. Ja. Këtë ulim këtu. Këtu e heqim kret. Këtu e ulim këtu. Këtu e ulim këtu. Paka shumë mori formë. Pas kemi maru gjismë. Shive. Këtu të shikemi. Do e ulim këtu. Ulim këtu. Këtu do e heqim shifën. Edhe këtu. Paka shumë. Kjo deksha shkon mrenda, s'na duhet. Ka prodhim, po e heqim. Ja. Heqim e pastrem. Edhe këtë që është në mrendshme, e heqim. Pse ka prodhim sa dushi. Kur të bëhet në kokra, do la të regoj. Ja. Kemi edhe këtë degën këtu që quhet dhe si ujim. Hecë. Po do t'a pastrojmë dhe pak. Ta lëm kati. Këtu. Këtu do e heqim. Këtu e heqim. Ja. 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 Këtu do e ulim këtu. Okej. Ja. Mbaroj.
që dhe këto është për shërët e gjata. Këto duhen për punën e vetë. Dhe ja të shi mbaroj kjo. Ja se si duket të shi. E mbaruar këshu duhet bërë çdo pemë. Nëse keni më parë, kumbulla është më rezistuese për krahasitje, vazhdoni me kumbullat, unë për vete kështu do i bëj. Pas kumbullës do merrem me mollën, pastaj që shim dardhën e tjerat në fund vreshtim. Respekt e Marakli, ditë mbarë.